الله غفور رحيم يغفر ذنوبه ارجو الرب الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، وبعد. فلاسم دي سابريفيال مشبريسي الله سبحانه وتعالى لمبريس هندكيمنا زمرة تونا نتفيال تيابين متميرا برفينا الله تيابين متميرا Për këtë fe me të cilën në kanë dëru neve Allahu subhanahu wa ta'ala, ai Allah i cili na sjolli neve në këtë gjuma, edhe në këtë namaz, edhe në këtë ligjerat, edhe në këtë udhëzim, ai Allah i cili nuk na zgjodhi neve se jemi më të bukur, edhe më të mëdhej, edhe më inteligjent, por na zgjodhi për diçka tjetër, kërkom prej birit të ademit, prej muslimanit, i cili e fal namazin, dhe prezenton në këtë ders, edhe në shumicën e rasteve neve kur ndëgjojmë ligjerata, mendojmë se ligjerata i drejtohet dikuj tjetër, por do të me mendu se në drejtohet neve. Allahu subhanahu wa taala me fjalë të veta dhe i dërgumi sallallahu alaihi wasallam me ato fjalë dëshiroi të na përmirësojë neve. I dërgumi Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur te njerëzit me nxirr më të mirën çka mundet me nxirr nga ata njerëzi. Edhe na vëllezër gjithë, me këto inteligjenca tona dopta, me këto mundësi tona dopta, kemi mundësi me dhonë më të mirën për këtë fe. Kemi mundësi me dhonë më të mirën për këtë fe të Allahu subhanahu wa ta'ala. Vetëm sa dëshirojmë, vetëm sa dëshirojmë, dhe ana ka ngelë sahati i neve me një vend apo është duke hecë, ana ka mbetë sahati me një vend apo është duke hecë. Andaj, kër kanë jetua të burat të mëdhejt e muslimanve, ata për çdo dit, kër i kanë pa njerëzit, kër i kanë shoqëru me njerëzi, kër i kanë bosqesh dikujna, kër i kanë bo një sohbet, një mohabet me dikan, e një kovend me dikan, e kër i kanë falë namazin dikujna, e kër i është bo gjemot dikujna, e kanë kër luftu rrugën e Allahut, e kër kanë bo davet në rrugën e Allahut, e kër i kanë zbashku, bile edhe kër i kanë martue, edhe kër kanë kriju familje, janë mundu me nxjerrë më të mirën në zëherë, vëllazër. A thu vallë, na e nxjerrim më të mirën për vetës, për këtë fe? A e nxjerrim sendet më të mira në këtë dunja? A japim mendimet më të mira, zgjidhjet më të mira, alternativat më të mira? A japim të hollat më të mira apo japim më të këqijat? A japim sadaka më të mirë apo më të keqe? A kur jena në zërë e ndihmojna këtë fe apo kur jena në qef, në rahati? Kur uzohemi na? Kur drejtohemi na? Andaj, kur muslimant janë kanë të mirë kështu, në atë zaman, ata e kanë mendu më të mirë në umetit islam dhe muslimanve. Ata e kanë mendu më të mirë në muslimanve. Andaj, një djetar islam kur fol për muslimanin, dhe se si e runë Allahu subhanahu wa ta'ala muslimanin, dhe të Allahu gjellë wa ala, Allahu subhanahu wa ta'ala e për cilë robin e ti, dhe aj kur e fillon një biznis, dhe aj kur e fillon një mendim me dhon e një drejtim, u thot Allahu subhanahu wa ta'ala me laqeve, oj me laqet e mija, oj me laqet e mija, pengoni këtë person nga kjo pun. Si ku që kartë kjo nga Malik ibn Dinar rahimehullah, këta djetarë të mdoj të cilët jetun me fjalë të Allahut, i përjetun ata u mundun me zbatu, mi zbatu e sjellit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam apo Kur'anin në praks duke hecë Kur'ani, ata nëzërën kësë lëjmësimesh. Thot Malik ibn Dinar, kur Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ja do të keqen një robit, e do në merujt atë rob, a e dëshiron një biznis me filue, a e dëshiron një projekt me filue, i cili është i shërit për ta, nuk është i mirë për ta,
edhe pse fillimisht prej jashtë duket se ka të holla dhe ka është mirë ajo punë për ta. Është mirë për ta. Është hajër për ta. Allahu subhanahu wa taala e çon me laçën, e cila me laçja e pengon me urdhën të Allahu xhalla wa ala. A i dini disa mendime kër na vinë të mira në kokën tonë, na shpesh hargëzomi dhe thina, unë e kesh i pari që ja thashat mendim. Allahu akbar, alhamdulillah. Mi po është edhe një melace që të folë të yje. Si kur që ki shejtan, i cili të folë të yje. Si kur që ki e ndër shejtan, i cili po ashtu të folë të yje, e ki e edhe melace në cila të folë të yje. Dëban ilham. Dëban ilham. E për këti ilhami, ka rrjetë që kjo fjalë që thamë, se me latë që kanë e cila e pengoj kabirin ademit nga disa projekte të cilat nuk janë të mira për ta, të cilat duken fillimisht janë të mira, që Allahu subhanahu wa taala dëshiron prej neve me nxjerr më të mirë në vëllazër. Mendoni edhe një herë mirë. Allahu subhanahu wa taala dëshiron prej neve me nxjerr më të mirën. A dëshirojmë na me nxjerr më të mirën? A mundohemi na me nxjerr më të mirën? Shumica e udhëzimeve të Allahu xhelalu nuk gjen vend te na, se na nuk i dëshirojmë ato. Nuk i dojna, i refuzojna, e luftojna. Andaj, robi dhënë diçka tjetër, për Allahu dëshiron diçka tjetër. E Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem ka ardhë të njerëzit aj me nëzirë më të mirën. Wallahi, mushrik janë kanë. Të prapambetur janë kanë. Kanë bëtë avat patesha. I kështi femrat, vajzat, me dur të vetë në tokë, nga friga e fukarallokut, dhe nga besimi se ata janë patë bereqeshme, nuk sillin bereqet, vetëm se djemë sillin bereqet. Kanë zirë më të mirën Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, i dërgumi Allahut, më të mirën e kanë zirë nga ata njerëz. Nëse dëshirojmë më të mirën me nëzirë për këtë fe, nuk duhet të merësh vetëm me një sen të ashtë halal dhe haram. Andaj Umar ibn Khattabi radiallahu anhu ka thonë, nuk është faqih njëri i mençur ai person i cili din halalin dhe haramin, por i mençur dhe më i miri i muslimanëve është ai person i cili i din dy sendet e hajrit, cili është më hajër, cili opcion është më hajërit, dhe dy çerrët cili është më sherr. Nga se në shumicën e rasteve në këtë dunjë, na nuk i kemi sendet bardh edhe zi, halal dhe haram. Por kemi sendet të cilat janë dy hajra, dhe dush me zi më të hajrit, opcionin më të mirë, dhe i kije dy sherrë, apo tre, apo katër, apo pesë, e dush më shmang më të keqit, opcionit më të keq në jetë. Nga se ju ban dam njerëzve, i dam islam, i ban dam islamit e kështu me rath. Andaj dërgumi Allahu sallallahu alaihi sallam e ka ditë se pas ti, pas dhekjes e ti, do të ndodhin trazira dhe problemet e mdoje të muslimanve ku muslimant, do t'je si jetima, nuk e kanë pejgamberin sallallahu alaihi sallam. Kërë konë gjallë aj, kanë pas probleme, kanë shkut aj. Sahabët e kanë ndi këtë munges të dherseve, kërë e konë sokak, kërë e konë të shpia. Hanzale ka thonë vetës, nafa ka hanzale, munafik është bo hanzalja. E ka marrë Abu Bekri për dorë, e kanë shkute Muhammedi s.a.s. e kanë zhjetë problemin. Ka thonë, kur jemi të shpia me gratë, kena problem, e harojnë a dersin krejtë. Kur jemi në gjami, si kur me hinë gjennet. Kur jemi në gjami, si kur me na marrë për dorë, me na shtinë gjennet. Kjo është normal, ka thonë, saat e në fesaa. Një qastë, kështu, një qastë ashtu. Va ka zhjetë problemin. E ka ditë Muhammedi s.a.s. se mbrapa, do të kemi probleme muslimanë. Na nuk e kemi Muhammedin alayhi salatu wasalam to. As hoxhallart, edhe më të mëdhtë prej hoxhallarëve në kohën e sotit, edhe më të drejtit, edhe ato që janë nëpër burgje, e ato që janë në fusha të xhihadit fi sabilillah, që luftojnë, nuk e kanë autoritetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ti mua zgjidh problemet muslimanëve. Nga sa autoriteti ua ka zgjidh problemet. O kon ai sallallahu alaihi wasallam, dhe ilmi që ka pas, diturinë që ka pas, ua ka zgjidh problemet. Ata nuk ka thonë muslimanve këtë luftën e rrugën e Allahut, e një kala prej kalave të shkijeve, këtë bjen në marveshje me juve, këtë zbresin poshtë, ata, mësë jep një besën e Allahut dhe pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, se del ndonjani prej muslimanve e trathën besën e Allahut dhe pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. A, shkesh me trathu besën e Allahut dhe pejgamberit, sa kushton besa Allahut? Sa kushton dini islam? Të gjithë mushrikët në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, a e kanë pranuar Islamin se janë kanë çast më çëm çe paskën kuptuar fjalët e Allahut? Jo, vëllazër. Të gjithë këto njerëz miliardë e miliardë gjys që përkatësohen në kible, a e kanë pranuar Islamin se çdo njeri prej tyre paska kuptuar Islamin tamam si duhet? Jo. Por ju paska bën ndonjë hajër Islami, çato musliman të parë e paska bën më të mirën prej vetes, nëse dikujt ajo paska dash një asgjë dorën, e ka zgjat dorën. Nëse dikujt është dashur me dhon pasuri, i ka dhënë Muhammedi alayhi salatu wasalam, edhe pse i ka lënë ansar të fukara dhe fëmijët e ansarëve fukara.
Ma di ju ka thonë, o ju ansar, o ju që më keni përkra mua në momentin më të fështirë të jetës, o ju ansar, të gjiduni ba'di ethraten, fasbiru, bëni sabër, do të gjeni pas mua, zullum do t'ju bëjnë njerëzve. Zullum kanë ju bëjnë njerëzit juve. Bëni sabër, deri sa këmë takonin haudh. Kanë fillu me kajtë sahabët, radiallahu anhum ecmain. Kanë fillu me kajtë ansart, po kjo kanë dodo vlazër. Andaj vlazër, në këtë dunja, që ne jetojmë pas kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, para shenjave të kiametit, jo që të paraqiten dy, apo tre, apo katër prej opcioneve të khairit dhe sherrit, por më shumë se një. Më shumë. Andaj mos shko me zgjedh opcionin më dobë për islamin dhe muslimanët. Edhe nëse është halal. Edhe nëse mendon dikush që është halal. Mos shko me zgjedh opcionet më të lehta, nga se nëse njeriu është ai i cili mundohet me zgjedh opcionet më të lehta sa herë. Opcionet më të lehta. Por e mençur është që ndoshta struktura bëhet më ndërlikume, por çka është meselja? Me pasaportën e muslimanit. Në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Andaj sa e sa sendet e nefsit ton. Sa e sa inatosje. Sa e sa shqiptarizma. Sa e sa lokalizma. Sa e sa mendimet e karinave shejtana dhe nën shejtana që ekzistojnë te na. Na bojnë neve mos më këshillu me njerëzit menqur. Na bojnë neve më u largu prej mendimeve të menqura. Andaj shejtani është ai cili i hap ka ta dyrë. 100 apo 2000 dyrë edhe kështu më radhë. Dyrë të shumë të t'i hapë shejtani. Bile ti përmend, bile ti kallëzon. Dhe ti që ditë është, ka mu kujtu në sa i me qëmë që jam. Ka mu kujtu në sa i me qëmë që jam. Andaj, na, a japim më të mirën prej vetës apo jo? Kjo është një ibadet, o vëllazër. Një ibadet. Andaj, ishe sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me njëherë mazdekjes ati, alaihi salatu wasallam, kanë pas opcione dhe opcione. Problemi i parë që ka pas Ebu Bekr as-Siddiku kanë, a me quë ushtrin e Usame ibn Zejdit, apo me nëllë Medine. Ndërsa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka porosit që me hec ushtria e Usame ibn Zejdit, i cili ka pas 17 vite, o konë komandanti Omerit dhe Bubakrit. A me shku me luftu me Ramakta, po jo? Logika e thjesht e njerëzë thot me ndet ushtria në Medine se të gjithë Arab kanë bo rrit dhe kanë dalë për fes. Logika thot me ndet Medine, ku me shkue? Ndërsa aj thot me hec, nga se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk thot diçka të kotë. Me hec. E ka zhjith mendimin më të mirë. Dhe aje mendim ka dalë më i mirë nga se kure kanë pa mortedinët, renegatët që dunën prej fesë, se muslimantë pas kanë mundësi me që ushtri me luftu me Bizantin, për neve zbëj kanë më abetiq. E friga i runë me gjithë. Friga u arunë me gjithë njerëzve. E janë frigu njerëzit, janë dalë, nuk e kanë luftu me dinën. Edhe me kanë edhe tajfin. Tra qytete kanë me të islamit, tjerat ketë janë do me mushrikët. Tjera të janë bëhë këtë rëndajgat. Ka ndonë nga feja Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe e ka dit Ebu Bekri radiallahu an, qka është zjedhja ma emir për umetin islam. Andaj dhe muslimant, qiko far musliman në kohë, kër kanë bëhë zjedhjën e khalifa se kanë bëhë më të mirin. E khalifa i musliman, kër ka bëhë zjedhjën e ka bëhë zjedhjën më të mirë. Edhe pse e ngritë gjithë. Pas i ka ardhë lufta në rëndajgatve, edhe tjerve, edhe tjerve. Edhe në vazhdimësi, muslimant do të hesin për para nëse i zbëjnë zjedhjet më të mira. Edhe nëse dikujna për njerëzë ju dhenë, e vërteta. Edhe nëse dikujna për njerëzë i duket e ithë, e vërteta. E ti duket e ithë. Mirë po duhet mi bëhë zgjedhjet më të mira seherë. Andaj, kur musliman t'i qenë ndjem të vetë me mësuar, t'i qenë më të zhut, me mësu për fejnë Allahut. Me t'i qenë më të rimat, më të sjashmit, më të mirët, e jo tjetërën. Për diri sa mbet ajo strategji e vjetër, ajo tendes e vjetër, që mi qua të që mbesi në rrugës, e kështu më rathë, që kanë me dhona të njëzë? A nuk në ka urnu Allahu subhanu tala që prej sadakas me nëzirë të mesme në mëspaki, edhe mës me dhona më të keqen? Kjo në sprova të Allahu subhanu tala, dhe atë sa jep njëri për fejnë Allahu subhanu tala, atë ato mendime sa jep më të mira, qa që dhe? Në e këthen neve feja Allahu subhanu tala. A në shumë i se dhe rastëve në jakuzunë atjerë të ma vetën në harojna. Vetën në harojna. Dallimi mes neve edhe sahabeve të cilët kanë qenë mish, e gjak, e koc, sikur na kështu, madje shumë më të zaif se në antrop, edhe haja dhe pije kanë pas shumë më pak se na, që kemi në kohën e sotit prej luksuzeve të shumta, edhe pse flasin njerëz për krizë të luksuzit, e shohim se ata njerëz vëllazëra pas kanë dhënë më të mirën për vetes. Pas kanë ditë me dasht. Pas kanë ditë me dasht Muhammedin alayhiselam, pas kanë ditë me majt besën, pas kanë ditë me dhënë fjalën, pas kanë ditë me botinzia.
s'pas kanë ditë me fshej prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sikur që fshehin muslimanë në kohën e sodit më shumë prej muslimanëve dhe udhëhecëve të vet, më shumë prej hoxhallarëve të vërtet, më shumë prej davetçive se prej shërbimeve sekrete. Kjo ndodhë vëllazër në kohën e sodit. Realitet hidhur në mesin e muslimanëve, ama çështu është. Që me bëmë u marrë vesh një informat në mesin e muslimanëve, kuku, nuk mirën njerëzit me problemin që e kanë bëhe, me gabimin që e kanë bëhe, por mirën me ata se kush më ka shpërnda muhe. Apo një fjallë nëse e themi, ja përmina dikujna, problemi që ndonë të i dyti kush të ka shpërnda, a harojnë njerëzit se lefi kanë thonë, njëse një fjallë, zemra jo, të s'ta ka bajt me majt, për tjertë, mos kigajle, të rëtë didhomi kanë njerëzit tjerë. Ta qesi njerëzit tjerë. Këto ndodhin vëllazër në kohën e sodit, duhet me u transferu, mu transformu prej asaj gjenerate, ku njerëzit, mbeturinat, i kanë dhonë për fejnë Allahut, dhe bomi në gjeneratën sikur që e kanë musliman të parë. Kjo është dalimi. Vije e kuqa në këtu. Vije e kuqa që në dalon është këtu. Dhe nuk mërë të mundihmu kjo fej. Asë nuk mërë me konë në udhëhesë saj feje. Asë mërë me në ndihmu Allahu subhanu wa ta'ala. Asë i donë Allahu gjellara me ndihmu njerëzit në fe, të cilat njerëzit nuk e japën më të mirën prej vetës ka din. Nëse na japën më të mirën prej vetës, kurbanin më të mirë, sakrificën më të mirë, mendimin më të mirë, zgjidhjen më të mirë, lodhjen më të mirë prej vetës, atë na japën edhe Allahu subhanahu wa taala sukses. E të çdo njëri prej neve. Çdo njëri prej neve, jo vetëm njerëz që flasin, por ato që ndëgjojnë, edhe ato që punojnë, të gjithë njerëzit duhet të mendojnë prej vetës, a kanë dhënë sinin më të mirë? A kanë dhënë kohën më të mirë? Bre? Cila është? Cila ne kena dhonna? Që kena bo për këtë fetë Allahu subhanu wa ta'ala? I shohim ato musliman të parë subhanu Allah. Tre gjenatët e parë i ka lavdru Muhamedi sallallahu aleyhi wa sallam. Sepse ata gjdo herë më të mirën e pas kanë boha. Pas ka pas për i musliman dhe hoxalar në të vakt. Pas kanë bo biznise vetëm për islamin. Pas kanë bo biznise vetëm për islamin. Nuk pas kanë po zgjidhe, zgjidhet dopta, po zgjidhe shumë të larta. Andaj Omar ibn Khattabi radiallahu anhu, i cili e kon mulhem, i inspirun për janës Allahu subhanahu wa ta'ala, i ka dhënë Allahu gjilla ora menquri në një vit prej viteve kur muslimant kënë pas mirqenje të mirë ekonomike dhe animet kënë pas kanë fitu mirë, hamdulillah, kanë pas toka në Irak, kanë pas toka në Sham, kanë pas toka në Azerbejgjan, kanë pas toka në Egypt, tokat i kanë pas të mëdhoja. E ka pa Omar ibn Khattabi radiallahu anhu, dhe për kësa du të me nëzirë mësime me konë të me që më këshin nëzirë mësime dhe të të hujtë mi pa të zdirë me nëzirë mësime për kësaj. Omar ibn Khattabi ka pas se pas disa viteve do të bjen krizë të madhe ekonomike bota islame. Vete ka po. Nuk o konë ekonomist. As në Harvard s'ka mësue, as në Oxford s'ka mësue, radiallahu anhu, ardhah. Por Allahu gjellewala prej sinceritetit që ka pas, prej menquris që ka pas, prej burris që ka pas, prej emanetit të madhë që ka pas për këtë din, prej asaj që ajnë gjdo sekund më të mirën e kanë gjerë për këtë din të Allahu subhanahu wa ta'ala, i ka dhon ilham. I ka dhon mendje. Kur kanë luftu musliman dhe lezër, nga nimetin e luftës dhëherë kanë marë në shumicën e rasteve musliman që kanë luftu rrugën Allahut, një pjesë, një grup i vogël i njerëzve, të cilët kanë marë toka, shumëta, dhe ato toka i kanë nda me zveti. Ato toka i kanë nda me zveti. Faktikisht është kriju një grup i madh i pasionikve, të cilët pasaj kanë marë hargat dhe kanë ponu tokën. Amr ibn Khattabi ka pa që kjo do të sjellë dhe një kriz ekonomike në të ardhmën, jo për momentin. Për momentin kanë pasë me hongën me pi njerëzën në knaqë. Mira kom puna. Në të ardhmën do të bëhet problem. Andaj ua ka marrë tokat. Omeri biri Khattabit, radiallahu anhu. Mune është me thonë logikisht, mujahidave që kanë luftu o rrugën Allah, ua merë tokën, qishu ua merë, ua merë. Ama khalife i muslimanve i ka këto drejta, ua marrë. Ardhë të sevat që uët kjo. Në gjarja e tokës sevatit. Ua ka marrë të toka, ua ka shmërdoa muslimanve, që të bat një baraspeshin mes njerëzve të pasur dhe të i pasur me njerëzve të fukara që në kanë. Që më zve një kriz e madhe ekonomike si kur që është tash kjo, në Amerike, në Evrope, në Greqie dhe i shofna që që ndëronë në domino këta, të shtetjesat. Kur muslimant pas kanë mendue, pas kanë pas khalife u dhëhes të muslimantve, pas kanë pas fetfagji dhe hoxalar dhe njerëzit menqur që e kanë dhonë zgjidhjen më të mirë edhe nëse dikujnë ju kanë qumë hunë të busë. Vesa të kanë mendu larkë për muslimat. Radiallahu anhu ardhah. Kësëllu muslimansh kanë vazhdu me pas muslimant edhe sukses me pas muslimant dheri në atë moment kër kanë ardhë njerëzit që kanë mendu mangat gusha se fusha. Kër kanë njerëzit kanë fillu me mendu vetëm për unin e vetë, vetëm për interesin e vetë, vetëm për egon e vetë, vetëm për sendet që i kanë vizatu në trunin e vetë, që nuk egzistojnë dhe i bojnë.
Andaj nëse ban projekt, ban projekt për gjithë muslimanët, s'ban për veti. Nëse mendon, mendo për këtë musliman, mos mendove për veti. Nëse je njëri mirë, mendo për krejt, mos mendo vetëm për veti. S'ka mundësi me kon njëri mirë ai që mendon vetëm për veti. S'mund me kon njëri mirë ai kurrë. S'mund me kon njëri drejt ai kurrë. Kështu kanë menduar ato njerëz, për këtë islam të madh. Edhe nëse nuk mund mi realizuo, vjen dikush që i realizon ato mbrapa. Dhe për hir të atij bereqetit që e ki bati, inshallah shumë bereqeti mbrapa. Uzon shumë sende Allahu xhalla wala mbrapa. Andaj Taif Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte menduar për këtë umetin islam, për këtë atë popull për të menduar në kuzu kush, vetëm se njëri prej fisit i Uzit alayhi sato selam. Uzue i pa mbrapa yuzi Allah. Mbrapa yuzi Allahu xhalla wala. Kjo është dallimi vëllazër, mes neve të tjerëve. Nuk është dallimi në namaz që kanë bërë shumë ata. Shumica prej njerëzve kur flasin të ndikojnë prej irxhas në kohën e sodit, flasin vetëm në atë aspektin se ata kanë fal të natën namaz. Kjo është faktor. Nuk do të ston kërkosh në këta. Por dallimi ka konsa ata kur kanë bërë një punë kanë bërë për një me. Me gjithë zemrën. Janë kanë të gatshëm me vdekje aty me mbesh shtëpi aty me çati. Deri në fund më shkuan ato njerëz. Dhe u kanë bërë rend muslimanëve. Andaj Omar ibn Khattab radhiyallahu an nuk ka pas marrë vëllezër me marr renditin dhe administratën e persianëve. Administratën ushtarake ka marrë persianëve, nuk ka pas problem, ngasë nuk ka mundësi me përparu musliman pa administratë. Në shumicën e rasteve njerëz që ndëgjojnë, që vijnë për derse, njerëz të udhëzuar, njerëz me mjekra kështu me radhë, mendojnë nëna hak. Nëna me mjekra, nëna të udhëzuar, na falim me tekbire, na njohim të tauhidin e kështu me radhë, ku me administratë. Ku me rendi, ku me drejtësia me smive, ku me drejtësia të xhamati, ku me gabimin që e bën ti personal për xhamatin për islamin krejt, që paguon një umet. Që pagun daveti, që pagun ftyra islamit, ku me ti ato gabime që i bën njerëzit. Nëse bën gabime bën e vetë. Kjo kon strategjia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabeve. Andaj i shef musliman të parë se kur është dasht mi këput të rojnë të këqia, Omar ibn Khattabi ndashtë në sytë e njerëzve akon ekstrem. Tash autoritetja shumë i madh. I ka këput të rojnë. Andaj zgjidhjet individuale, tinzijat, të fshehtat, marrëzijat që bëhen në umetin islam, ata duhet mi bëhë vetë njerëzit, vetë duhet mi pagu ato. Bila as familja vetë duhet mi pagu ata. Vetë ai duhet mi pagu, as baba i tij duhet mi pagu, vetë duhet mi pagu njerëzit. E jo islami vëllazër. A nuk ju dhimët islami njerëzve? A nuk ju dhimët Muhamedi a.s. A nuk ju dhimët kjo sunet i Muhamedi a.s. Sa krije kanë shkuar vëllazër, sa gjakë është dhërë në umetin islam, sa shahida kanë dhënë muslimant, sa motra muslimani janë përdhunue, sa vendi muslimanëve është shliruar. Për anës shkijeve, sa torturat janë bërë, sa masakrat janë bërë të muslimant, a nuk në adhimet ki islam, subhanallah. A nuk në adhimet neve ki islam, a nuk e nëzirim në sindin më të mirë për fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala për neve. Nëse nuk e bëjnë e këta vëllëzër, i stëbdil kaume nga i rakum, dijen e vëllëzër, se nuk duhet me nadal brinat, Allah me në ndrubin një popull tjetër. Nuk duhet me nadal brinat neve, e Allahu i stëbdil kaume nga i rakum, i ndrubin një popull tjetër. Me jertet dhe minkum andini, fesau fe jeti Allahu bi kaumin, ju hibbu humu, ju hibbune. Kushe këthën shpinën, fesë Allahu gjellewala, e bja Allahu një popull që i donë, edhe e dojnë Allahun ata. I donë Allahu ata, edhe ata e dojnë Allahun, duke e nëzirë sinin më të mirë për Allahun. Njerëzit të cilët me ndojnë kanë lakë. Kjo konë vizionari me i madhë, Amr ibn Khattabi, radiallan. I cili ka dalë për medresës e Muhammedin, sallam, vizionarit më të madhë. Njeri që ka po mas larti. Muslimani zdo të me po njën të mori. Muslimanit me po pas shumë gjeneratave. Kanë ardhë musliman mbrapa, kanë jetu e në knaq, kanë pas mirësjene ekonomike, nuk kanë pas probleme, nga se Omar ibn Khattabi ka mendu për ata. Nga se Omar ibn Khattabi ka mendu për ata. Muslimani cili pas ka dhe për jasë me dresit madhët Muhammed a.s. Fëhen në ajin. A kina mendje na me kuptu këtë sene. A e kuptu na dersin për të tjertë, jashtë të gjamisa për neve, për kanë vlazër? Për neve. Dersja për neve, nuk është për njëzët jashtë. Dersja për neve, na duhet me kuptu kështu. Gjitha ngjarjet që i ndëgjojna, gjitha ngjarjet që i lexojna, vallahi s'ka bereqet te na. Nëse lexojna librin e Allahut për tjerë dhe keshmi na, ha, tjetër e zuna. Libri i Allahut neve na fol, për neve fol, andaj na duhet të ndryshojmë patjetër. Elusim Allahun xhelal që Allahu të ndryshon zemrat. Ka khairit. Të japim më të mirën për këtë fetë Allahu subhanahu wa taala. Që Allahu të na pas mëshirojë. Nusim Allahun xhelal dalin për këtë vendet edhe gjunat na kishfar Allahu xhelal sikur ditën që kemi lind prej nanave tona. Nusim Allahun xhelal që Allahu të ndihmon muslimanët kudo që të jenë. Allahu të mëshiron ata. Allahu të bashkon safat të tyre. Armiqtë të tyre të shpartallon. Sallallahu alejhi wa sallam nabiina Muhammad.